Mirë, kthehemi në studio, diskutojmë për zhvillimet në Shtetet Bashkuara për një seri emërimesh të bëra nga Donald Trump, presidenti i zgjedhur, dhe që në fakt pritet të kenë një efekt në mënyrën se si do ta shohë Amerika politikën globale në 4 vitet e ardhshme. Për diskutuar mbi këtë çështje, unë kam në lidhje drejt për drejt ekspertin e sigurisë Drizan Shara. Drizan, shumë faleminderit që me ne kënaqësi të bisedojmë. Jo, përshëndetje për ju dhe për shikues të juaj dhe të përgëzoj për kolarën. Faleminderit. Drizan, unë po nis diskutimin nga përzgjedhja e Donald Trump për John Ratcliffe në postin e kreut të CIA-s, një pozitë mjaft e rëndësishme, për shembull dhe së fundmi patëm vizitë nga shefi aktual i CIA-s në Kosovë dhe u pasi një tentativë e Washingtonit për të përcjellë stabilitet në rajon. Kemi parë një foto që ka qarkulluar në rrjetet sociale të Ratcliffe duke bërë, po themi, simbolin e Shqiponjës me të dyja duart, dhe kemi parë gjithashtu të pranishëm Ratcliffe në evente të ndryshme edhe në prani të shqiptarëve, kuptohet që kanë qenë evente për ngritjen e fondeve, por zakonisht edhe lobimet kanë goxha rëndësi në politikën e jashtme. Kemi të bëjmë me një mik të shqiptarëve apo fjala mik është diçka e madhe kur flitet për diplomacinë dhe botën e spionazhit? Padyshim me lejo që të ndaj hyrjen tënde në tri pjesë. Pra, segmenti parë, ardhja e drejtorit aktual në muaj ngusht, të CIA-s, de facto e përcoj mesajin eksplicit të shtëpisë së bardhë, por njëkohësisht edhe nga qëndrimi i vetë drejtorit aktual të CIA-s, i cili minimizoi deklarimet, narrativen konfliktuoze si ishin krijuar në atë kohë, por njëkohësisht ja bëi me dije aktereve të tentuan të eskalojnë situatën, që sankcionet do të jenë të pashmangshme, sankcionet do të jenë të drejtpërdrejta dhe nuk do të ketë mëshirë për individit apo për strukturat e caktuara politike që do të luajnë kartën Rusin brenda Ballkanit Perëndimor. Pjesa e dytë e hyrjes tënde ishte pikërisht çështja e asaj që i nominuari për drejtor të CIA-s në vazhdim aktivitetet e tina jetësore politike është treguar dhe është dëshmuar që një partner dhe mik të jetë serioz i shqiptarëve në pjesën e Amerikës, në pjesën e distriktit dhe republikës e tij, pra përfaqësuan në New York, ishte përfaqësues i New Yorkut. Lidhja e tij me komitetin shqiptar atje është dëshmuese asaj që për Kosovën, për shqiptarët në tansi, është një argument i fuqishëm se Kosova, shqiptarët do kenë adresën dhe mundësinë e komunikimit, kontaktit, por njëkohësisht edhe shpalosjes e interesave strategjike, si që janë çështja e sigurisë në Ballkanin Perëndimor. Dhe pjesa e tretë, me të drejtë e potencove në sferën e spionazhit apo inteligjencës Hakimi Miç. Padyshim, vizita e fundit e drejtorit aktual në muajin gusht, shpalosja e një nga thënjet të babait të tij, që ishte pjesë përbërëse aspektit ushtarak të kohës ku ishte Ronald Reagan të tjerët, e dëshmon faktin që Kosova dhe struktura sa inteligente është dëshmor dhe është treguar, e sakt, lojale, bashkëpunuese, profesionale, në implementimin e interesave dhe frymës demokratike, duke bashkëpunuar në shkëmbimin e informacione, sa i përket rreziqet dhe kërcënimet nga grupet terroriste, të cilët kanë një qëllim dhe një synim, siç ishte shfarosja, implementimi i doktrinave të ISIS-it dhe metutje, ndalja e disa sunave terroriste, bashkëpunimin në pjesë të tjera të sektoreve të inteligjentës, e dëshmon që mekanizmi jonë ka një të armë të ndritur. Mund themi që si është Mosadi për Shtetet Bashkuara të Amerikës, për CIA në linjën e mesme, Agjensioni Kosovar Inteligjensës është
janë sytë dhe veshët e CIA-s për Ballkanin Perëndimor. Pra ka një partneritet të fort mes shërbimit informativ të Kosovës dhe CIA-s. Partneriteti ekziston, madje edhe në këto raporte të krizës, të raporteve, ftofje të raporteve, sanksioneve, në bazë të vizitës që është realizuar, pra atë që ka shihet dhe atë që ka dihet, e dëshmonë që ky mekanizëm ka qenë jashtë orbitës së sanksioneve të përcaktuara nga administrata e Bidenit. Ndërkohë, Drizan ka patur dhe një përzgjedhje tjetër për postin e sekretarit të shtetit. Trump ka përzgjedhur senatorin e Floridas, Marco Rubio, i cili do të duhet marrë sigurisht dhe aprovimin nga kolegët, por unë do të rendis disa arsye që në, po themi, botën mediatike janë parë si në favor të Shqipërisë dhe të Kosovës. Së pari, Rubio e ka barazuar, po themi, ndalje në ofensivës serbe në Kosovë me triumfin e Shtetet Bashkuara kundër nazizmit dhe komunizmit, nuk e dinë se ke parë si deklarat. Së dyti, përpara se FSK-ja të ndronte, po themi, objektin e saj, pra rritjen në mandat ushtarak, ka patur një seri vizitash në Shtetet e Bashkuara, ku ish presidenti Thaçi, ka takuar edhe Rubion në këtë drejtim për ta informuar dhe për të marrë sigurisht mbështetje. Nga anë tjetër, Rubio ka përgëzuar ndërkohë marrëveshjen e quajtur të Washingtonit, ku Izraeli dhe Kosova njohën njëra tjetrën dhe Kosova pranoi të zhvendoste ambasadën, por gjithashtu dhe në tërësi, Rubio është parë si një zë pozitiv në raport me Kosovën. Kishte gjithashtu një balotazh edhe me Richard Grenell, me aq sa mund të kuptonin kolegë gazetarë. Nisim nga Rubio dhe flasim më pas për Grenellin, në rast se do të ishte apo jo një shans më i mirë për shkak të vëmendjes që ky i fundit tregoi në rajon. Çfarë mund të themi për Rubion? Janë arsyet mjaftueshme ato që unë përmenda? Mund të themi që plani i Washingtonit, marrëveshja e Washingtonit, është një qels tetë rëndësishëm strategjik për Kosovën në administrimin e administratës të Trump. Për dy arsye. Njërin e potencove të vetë, i në mënurë për sekretar shteti ishte mbështetës i planit franko-gjerman për një kosisht